Opozitari më i zëshëm kundër presidentit Vladimir Putin Aleksej Navalni, i cili pushtoi titujt global kur u helmua me agjend nervor në vitin 2020, vdiq në moshën 47 vjeçare. Njoftimin e dhanë autoritetet e një burgu federal rus në veri të rrethit arktik, ku Navalni vuante dënimin me burg. Siç thuhet, 47 vjeçari ishte ndjer keq dhe ishte rrëzuar për dhe teksa ecte në kolonin penale IK3 në Karp, rreth 1900 km në veri lindje të Moskës. Figura më e njohur e opozitës, ai u bëi famshëm më shumë se një dekadë më parë kur nisi të sulmonte klasën politike rreth presidentit Putin dhe ngriti pretendime për korrupsion të shkallës së gjerë. Prej kohësh ka qenë një gjem në këmbë për presidentin Putin, duke bërë fushat kundër partisë në pushtet Rusia e Bashkuar dhe duke orkestruar disa prej protestave më të mëdha antiqeveritare që janë parë ndër vite. U rikthye në Rusi në vitin 2021 nga Gjermania, ku ishte kuruar pas helmimit me Novichok në Siberi, një agjent nervor i epokës sovjetike. Menjëherë pas rikthimit u arrestua nën akuza që sipas tij ishin të motivuara politikisht dhe që atëherë ka qenë pas hekurave. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Putin ishte informuar mbi vdekjen e tij, që vjen pak para mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale të 17 marsit, ku Putin pritet të sigurojë një mandat të pestë. Teksa vuante një dënim prej 11 vite e gjysëm për mashtrim dhe akuzat të tjera, në gusht Navalni u dënua me 19 vite të tjera, pasi u shpall fajtor për krimin e një komuniteti ekstremistësh dhe financimin e aktivistëve ekstremist. 4 muaj më vonë avokatët e tij thanë se i kishin humbur kontaktet me Navalnin dhe shtëpia e bardhur shpreh thellësisht të shqetësuar për zhdukjen e tij. Pas mungesave në disa seanca gjyqësore, ekipi ligjori 47 vjeçarit njoftoi në fund të dhjetorit se e kishin lokalizuar atë në kolonin penale IK3 në Karp, e njohur si Ujku Polar.